E dhimbshme, nëna jeton prej disa ditësh me vajzën e vdekur në shtëpi, zbardhet telefonata që vuri në lëvizje policin. Një tragjedi familjare ka dalë në dritë nga ndërhyrje e policisë greke në Mekovo. Një 61 vjeçare u gjet e pajet pranë nënës së saj të moshuar e cila prej 3 ditësh nuk ishte njoftuar askënd për humbjen e vajzës së saj. Policia ka mbritur në shtëpi pas komunikimi telefonik të djalit të familjes me fqinjët i cili, duke qenë se ndodhe jashtë vendit, nuk ishte mundur dot të komunikonte me familjarët e tij. Autopsia pritet të zbardhë vdekjen e 61 vjeçares, ndërkohë që nëna e saj, 92 vjeç, e cila po përballet me një problem shëndetësor, është transportuar në spital me autoambulancë.